Një ditë më parë, policia e shtetit njoftoi për arrestimin e një të riu 31 vjeçari i cili mbante beng dhe dhunonte prej një jave të dashurën e tij. Do të zhvendosemi drejt për drejtim deklaratë për media të avokatit të dhunuarës. Atëherë, siç më ka shpjeguar e mbrojtura nga unë, më thekson që përgjatë një jave është mbajtur peng nga ky shtetas, i cili është arrestuar nga uniforma blu të Tiranës, nga komisariati numër 2 i Tiranës. Më duhet teksuar fakti që jo vetëm është mbajtur peng, siç më ka theksuar e mbrojtur nga unë, po është tentuar edhe të vritet nga ky shtetas. Unë kërkoj në mënyrë urgjente kualifikimin e veprave penale për pengmarrje, dhe jo vetëm, por dhe për tentativën e vrasjes. Aktualisht ka plagosje në rënd, pengim në zbulimin të vërtetës janë autorët e tjerë, dhe jo vetëm, por ka edhe veprën prodhim shitje lëme narkotike dhe të tjera materiale që janë referuar prokurorisë rrethit gjyqësor të Tiranës. Keni dhënë për shkakun e gjithë situatës? Për shkakun e dyja palët. Për shkakun e kësaj situate, në bazë të informacioneve që unë kam nga e mbrojtura nga unë, ka theksuar motive xhelozie dhe jo vetëm, por gjatë gjithë kohës e koncenonte me fjalën që tim ke bërë një kallëzim në Gjermani, në shtetin Gjerman, pasi duhet theksuar dhe ky fakt që e mbrojtura nga unë është shtetase gjermane me pasaportë gjermane, intelektuale, marrësim të lartë, infermiere në shtetin Gjerman dhe janë njohur në spitalin ku punonte si infermier në shtetin Gjerman. Si fillim ka nisur një procedurë, ai ka shkuar atje, siç ka theksuar dhe më thekson e mbrojtura nga unë, për të marrë mjekim dhe është dashur për të përkthyer. Në atë moment spitali Gjerman ka kërkuar ndihmën e të mbrojtura nga unë për të përkthyer këtë situatë. Më pas janë dashuruar, jo vetëm janë dashuruar, por kanë rreth një javë që bashkëtojnë, ishte një pak a shumë një rezume e situatës që. Sa i takon rastit këtu avokat, a ka reaguar më njëherë policia më njëherë pasi është vënë në dinjë të rastit? Në bazë të informacioneve të mia, policia e shtetit ka reaguar në mënyrë të menjëhershme. Gjatë gjithë kohës ka pasur edhe kontakte me ne, edhe ne kemi bërë kontaktet tona me policinë e shtetit, por unë mendoj që kualifikimi veprës penale ka mangësi ligjore. Në bazë mendimit tim, edhe si jurist, por edhe si avokat, unë mendoj që duhet të ishte vepra pengmarrjes dhe jo vetëm, por dhe e tentativës vrasjes. Pra, referimi policisë që është bërë sipas jush gabim. Mendoj që është ka gabim, mendoj që ka kritik. Avokat, përveç 31 vjeçarit janë arrestuar edhe 4 persona të tjerë. Cilat kanë qenë rolet e tyre? Në DNI-n që ne kemi informacion nga e mbrojtur nga unë gjithmonë, ka thënë që ky ka bashkëpunuar me këto dhe siç është dhe vepra shpengimit të vërtetës. Por unë mendoj bëj thirrje të menjëhershme dhe kjo është një thirrje urgjente, organi akuzës, gjykata, të shikoj dhe njërë kualifikimin e veprave penale. Është shumë rëndësishme në këtë moment për qytetarët, sepse kam informacion që ende nuk ka dalë në masë sigurimi. Ende nuk ka dalë në masë sigurimi, më thonë që nesër du të ketë masë sigurimit, të rëshikoj dhe njërë kualifikimi veprës penale. Është shumë rëndësishme kjo pjesë. Gjendja shëndetësore ka është me një psikologji të rënduar, dhe jo vetëm psikologji të rënduar, por ka shenja të dukshme në trup, dhe jo vetëm do të jenë akte të ekspertimeve dhe hetime të mosishme. Por, pa humbur kohë, do të edhe një fjali tjetër, sepse është shumë rëndësishme. Unë i bëj apel të gjithë institucioneve shëtërore të marrin në dorë jetën asaj vajze, pasi ajo ndihet e kërcënuar dhe jo vetëm e impresionuar psikologjikisht, të marrin me njëherë mbrojtje urgjente nga shteti shqiptar, të marrin me njëherë mbrojtje urgjente nga institucionet shqiptare. Në vend kam besim plot ke shteti, jo, kam besim plot ke institucionet shtetërore, të marrin me njëherë masat për mbrojtje të shpejt për këtë shtetëse. A keni patur në kontakt me ndonjë institucion avokat sa i takon rastit klientëve? Ne momentalisht ditën e djeshme kemi pasur kontakte të vazhdueshme disa drejtues policisë Tiranës dhe jo vetëm, por dhe me shefin e komisariatit numër 2, i cili është treguar shumë korrekt në veprimet e tij sipas ligjit në dispozicion. Dhe jo vetëm, unë do të bëj edhe një thirrje, më duhet të theksoj këtë fakt. Ju lutem të gjithë institucioneve, siç e thash, të marrin masa për mbrojtjen e jetës vajzës dhe familjarëve të vajzës. Ne do referohemi dhe sot përgjatë ditës, duke qenë që është ditë pushimi, do referohemi dhe institucionit zyrtar të ambasadës gjermane, duke qenë që është shtetase gjermane, do referohemi dhe ambasadës gjermane në vendin tonë në Shqipëri. Gjithsesi do jemi në materiale referuese, normalisht do jemi në informacion të vazhdueshëm. Dhe ndja juaj do vazhdoj të jetoj në Shqipëri apo do largohet drejt Gjermanisë? Aktualisht në momentet e para do të qëndroj në Shqipëri dhe më pas do largohet drejt Gjermanisë, sepse aty është dhe në punë, aty ka ndërtuar gjithçka, familjen ka lindur, është rritur, shumë pak herë ka ardhur në Shqipëri, kishte menduar që në Shqipëri të krijonte jetën e saj tashmë, të krijonte një punë këtu, por në këtë pasojë
është një dilemë të madhe. Ju falenderoj dhe juve dhe juve gjithë shqiptarëve gëzuar dhe natën e katrit. Faleminderit gjithë muslimanëve. Mirë, ne kemi dhe Edison Vatlinga aty për të bërë dhe një lloj kronologjie hapasapi se si ka ndodhur dhe kur është marrë në konsiderat nga ana institucioneve ky rast për të cilin foli edhe avokati i të re së dhunuar nga 31 vjeçarit, për të cilin më herët policia ka deklaruar se e ka arrestuar. E kemi Edisonin? Po, Edison, përshëndetje. Të përshëndes, Klodi. Po, atëherë, si ka ndodhur dhe kur është referuar ky rast në autoritetet policore? Po, në fakt, ashtu si që ka të reguar dhe avokati, po ne kemi mundur të sigurojmë edhe një dëshmi të vajzës së dënuar, 28 vjeçares, për të cilën ka dëshirë që të mbetet anonime. Dhe jemi dhe identiteti i saj e cila ka të reguar që me autorin e ngjarjes kishte në fakt njohje Shqipëri, shtetit Gjerman, pasi ajo është e pajisur me pasaportë gjermane dhe jeton atje me familjen që prej kryet të herës, ndërsa atje punonte dhe ishte diplomuar si infermier. Me personin në fjalë me agresorin është njohur në Gjermani pikërisht kur ajo punonte në një spital, ndërsa personi i cili e ka dhunuar 28 vjeçarin ishin një orë brenda spitalit pasi ishte emigrant dhe kishte dëshirë edhe për një përkthyese dhe pikërisht ka shfrytzuar mundësinë duke u njohur me vajzën. Më pas lidhja ka vijuar edhe në shtetin gjerman ku kanë bashkëjetuar së bashku dhe më pas e janë ndarë për 3 muaj, por sigurisht lidhja e tyre ka vijuar edhe në kthim duke u kthyer në shtetin shqiptar aty ku kishin për më shumë se një javë në të cilën bashkëtonin në rrugën Frosina Plaku. Nga ana tjetër në katin e 5 ku ato jetonin sipas dëshmisë së vajzës, gjithçka ka shkuar shumë mirë javën e parë, ndërsa javën e dytë filluan të gjitha problemet me dhunën e ushtruar, dhunë verbale, dhunë psikologjike dhe dhunë fizike ndaj vajzës. Sigurisht këto dhunë janë përkthyer sipas vajzës me argumentin se kjo i kishte bërë një denoncim në Gjermani për një denoncim për dhunë dhe sipas saj shteti gjerman është shumë i rrep për sa i përket dhunës atij që ushtror dhe për këtë arsye si duket ishte refuzim i një vizë apo refuzim për të shkelur më në shtetin gjerman. Nga ana tjetër, sipas dëshmisë së djalit edhe në policia ajo ka treguar se gjithçka e kishte bërë për shkak të xhelozisë, por të rikthehemi sërish dëshmisë së vajzës, ka treguar detaje rreth çelësës së saj përket bashkëtesës edhe me 31 vjeçare. Sipas vajzës, shpeshherë e dhunonte, pra duke e goditur me shkop e cila ishte montuar me vite dhe me gozhda, duke e goditur në pjesë të ndryshme të fytyrës, duke përdorur duart për ta, pra duke përdorur duart, duke mbërthyer tek fytyrë dhe dhunë të tjera çnjërzore, i cili bënte 31 vjeçari, i cili jetonte së bashku edhe me vajzën 28 vjeçare në katin e 5 të një pallati në zonën e Ish Parkut. Kjo dhunë ka vijuar deri në momentin që ka ardhur edhe familjarët e bashkëtuesit ku ka treguar që ka qenë djali i dajës së tij, vajza e dajës së tij dhe familjarët e tij të cilët e kanë parë gjithë situatën, kanë arritur të fshehin pra të gjitha gjurmët duke e larguar 31 vjeçarin nga banesa dhe duke i dhënë ndihmën e parë pra një spital edhe 28 vjeçares në të cilën tashmë ajo ndodhet fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën, por sigurisht në gjendje të rënduar psikologjike dhe fizike pasi ka dëmtime të shumta në pjesën e kokës, në pjesën e faqes, por edhe në të gjithë trupin ka hematoma të shenjave të goditura nga mjetet të forta, pak në siç ka treguar dhe vajza ishte një këmbë karrige e cila ishte montuar pikërisht me vite dhe me gozhda ku e godiste her pas herë. Ajo ka treguar në fakt që gjatë gjithë kohës e mbante në banesë dhe nuk i linte as telefona për të komunikuar dhe gjatë dhunës se zhvishte nundo dhe dhunonte më pas. Sipas rrëfimit të vajzës e ka detyruar 31 vjeçari ka detyruar atë të konsumonte dhe lëndë narkotike, kokainë, pasi ajo nuk kishte provuar asnjëherë, por javën e fundit sipas dëshmisë së saj më ka nxitur duke nëpërmjet dhunës për të konsumuar edhe kokainë. Pak në dëshminë e vajzës, ashtu siç tregon edhe policia, në banesë është gjetur një sasi lëndë narkotike ku dyshohet tashmë që ishte konsumator i rregullt edhe blerjet i kishte në fakt në atë zonë, pra në zonën e ku ai banonte, ndërsa nga ana tjetër pritet në fakt që tashmë pas të gjithë analizimit në spitalin e traumës dhe përmirësimit të saj, gjendjes së saj shëndetësore, vajza të nisë drejt shtetit gjerman.
për të jetuar, pasi duhet të thënë që më herë që ka shtetësi gjermane dhe sigurisht në përmjet avokatit e Nea Cenko është kërkuar në fakt rikualifikimi vepra penale, pasi në këtë vepër nuk është e listuar pengmarja apo heqja paligjshmëria e lirisë, kjo kemi të bëjmë një vepër tjetër, cila mund t'i rëndoj pozitat e 31 vjeçarit. Sigurisht e ka kërkuar përveç saj ka kërkuar në fakt që edhe gjithë shteti shqiptar të marrë në mbrojtje familjen e vajzës dhe të marrë dhe të ketë një kujdes të veçantë në lidhje me këtë, për shkak se mund të ketë dyshime të hakmarrjes apo sigurisht të nxitjes së ndonjë konflikti të mundshëm mes dy familjeve.